Partneriteti me biznesi i ka bërë vendet e punës më të sigurta. Në një tryezë me përfaqësues të kompanive për sigurinë e punë, u evidentua fakti se ka një rritje të mjekëve në vendet e punës, duke garantuar më shumë siguri. Kemi një rritje të numrit të subjekteve që mbulohen me shërbim mjekësor, ku për vitin 2013 janë regjistruar 1.108 subjekte me mjek në ndërmarje, ndërsa për vitin 2014 janë regjistruar 1.187 subjekte me mjek, me mjekun e pranishëm në ndërmarje. Gjithashtu në rregullorët e reja do të përcaktohet koha e punës së mjekut. Do të jetë part-time, pra me kohë të pjesshme, apo do të jetë me kohë të plotë? Dhe sa mjek duhet të ketë në një subjekt, kjo në varësi të numrit të punojësve. Gjatë takimit informues dhe sensibilizues në lidhje me rregullorët e reja të inspektoratit të punës, kreu i këtij institucioni i kërkoi bashkëpunim të gjitha subjekteve. Në të kundërt, do të ketë masa të rrepta për të gjitha ato kompani që nuk zbatojnë legjislacionin. Natyrisht do të jetë patolerueshme nga ana jon, sigurisht të duke gjetur një mirëkuptim dhe bashkëpunim tek ju gjithnjë. Ato raste kur ligji nuk do të zbatohet me përpikmëri, kur punëtorët e ndërtimit, që është një sektor me një risk të lartë. Rregulloria e re e inspektoratit të punës ka një klauzol të veçantë që lidhet edhe me sigurinë e punës të të miturve.